Ngjarjet e ndodhura në Kumanov kanë përplasur në deklarata Tiranën zyrtare dhe Shkupin. Duke folur në samitin e SECP, ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka kërkuar një hetim të plot për ngjarjet e ndodhura në Kumanov, duke i konsideruar një rrezik për integrimin në rajon. We have requested and will continue to do so. Ne kemi kërkuar dhe do vazhdojmë të kërkojmë që ngjarjet në Kumanov të hetohen në mënyrë transparente dhe të plotë. Sa më shpejt që kjo të bëhet, aq më parë vendet e rajonit do t'i bashkohen procesit të Berlinit. Ngjarjet e fundit në rajon kanë treguar rrezikun e procesit integrimit dhe reformat janë bazë solide për të ardhmen. Më herët Ministria e Jashtme e Maqedonisë ka publikuar një deklaratë për media, sipas së cilës dënon qëndrimin e mbajtur nga Shqipëria në lidhje me konfliktin në Kumanov. Duke theksuar se blokadat nuk kontribuojnë për paqen. Të gjitha blokadat, kërcënimet për blokime dhe deklaratat për justifikime false të mungesës së mbështetjes dhe kundërshtimit të antarësimit të Republikës së Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian, që vijnë nga jashtë, janë kundër vlerave europiane dhe nuk kontribuojnë për paqen dhe stabilitetin në rajon. Edhe më jashtëpër është treguar nën kryetari i Parlamentit të Maqedonisë dhe ish ministri i jashtëm i vendit Antonio Miloshovski, i cili përmes një statusi në Facebook e ka cilësuar deklaratën e Ramës si të dëmshme dhe të palogjikshme. Kryeministri Edi Rama nuk mund të jetë lider me vizion për rajonin, por vetëm një politikan i mesëm i cili shet populizëm patriotik për përdorim të brendshëm, me të cilin dëmton perspektivën euroatlantike qytetarëve të Republikës së Maqedonisë, duke përfshirë edhe shqiptarët, të cilëve dëshiron t'ju imponohet si padron suprem. Ndërkohë ministri i jashtëm Maqedonas Nikola Poposki nuk mori pjesë në konferencën e procesit të bashkëpunimit të Europës juglindore. Përplasja midis Shqipërisë dhe Maqedonisë nisi disa ditë më parë nga Tirana ku mbaje ministeriali rajonal, nga ku kryeministri Edi Rama paralajmëroi Maqedoninë me bllokim të antarësimit në NATO, nëse nuk respektohen të drejtat e pakicës etnike shqiptare dhe nëse nuk zbatohet marrëveshja e Ohrit.